Julian Cela, i njohur si Juli, është larguar përfundimisht nga përputhen. Lajmin e ka bërë të ditur vet ai, gjatë një bisede me ndjekësit në rrjetet sociale. Juli, ditë më parë, preku të gjithë me historinë e tij familjare. Largimi i tij ka ardhur pas ngjarjes së ndodhur të shtunën në përputhën Prime. Vajzat e programit, e sidomos Mikela, vunë me dyshje orientimin e tij. Një ndjekës e ka pyetur në Instagram: "O Juli, a jemi konkurrenti përputhën apo jo?" Juli është përgjigjur prerë: "Jo."